Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kura naturale me sherebel që ka habitur edhe mjekët me efektin që ka. Sherebela ka aftës i antiflamatore, antioksiduese dhe antimikrobale, për gjithashtu ndihmon edhe në hapje në oreksit. Për shkak të këtyre cilësive qaj i sherebelës, ka shumë veti ndëtsore citon web med. Antioksiduesit shërbejnë si pastrues për të hequr radikalet e lira të metabolizmit me toksinat e tjera nga trupi. Antioksiduesit ndalojnë radikalet e lira që sulmojnë indet qelizore, të këndaluar në këtë mënyrë plakin e parakoshme dhe rezikun dhe i sëmundjeve kardiovaskulare. Qaj i shere është një arsye dhe një burim i shkëllqyri antioksidantve të cilën dihmojnë në mbajtjen lark të efekteve shkatrueset radikalive të lirat. Duke konsumuar, sherebel do të keni një mëlqi akoma dhe më të shëndechme. Efektet antioksiduese të qaj të sherebelës mund të përmjërsoj në funksionin jetësor të mëlqis. Një studimi publikuar nga revista Ethnan Pharmacology të regojë se qaj e sherebelës u përdor në vënd të ujtë për 14 dit. Resultati të regojë një rritje për 24% nivelli të antioksidantve në mëlqi, Dhe gjithashtu, qaj e sherebelës ka të reguar efekte pozitive në mbrojtën e lipideve të mëlqis nga dëmtimet e shkaktuara nga problemet që mund të ketë toksinat e mëlqis. Një studim tjetër i ndëve që lizore zbuloi se ekstraktet e sherebelës parandalojnë në shpenzimin e koenzimave të oksidimit, të cilat janë në përbërës shumë të rëndësishëm të antioksidantve të mëlqis në rreth 62%. Menopauza do tjetë me e lehtë, Problemet e menopauzës reduktojnë nga qaj i sherebelës dhe këj zbulim erdi nga një studimi publikuar në qershore në vitin 2011. Pjesëmarsin në studim morën në gjithdo dit një suplement të gjetheve të sherebelës për 8 javë. Rezultate të regua një rënjë të afsheve për 64% brenda 8 javëve me disa rastet të elmimi të plotët të afsheve. Simptomat e tjera të menopauzës duke përfshira të psikologjike dhe urinare, gjithashtu u bënë objekti përmirësimeve. Ndihmon kundur angthi Qaj e sherebelës mund të ndihmojnë reduktimin e angthi dhe të përmirësoj humorin. Në një studim të kryer në një grup të rinjë të shëndet që morën pjesë 300-600 mg suplemente të gjetheve të sherebelës. Para dhe pasi u bë pjesë një testimi të vlerësimit të niveleve të stresit. Të dyja sasit përmirsoan humorin, sasia me ullët përmirsoj anktim për para testimit por jo gjati, ndërsa sasia e me madhe përmirsoj vigilemëcën që cilë dhe performoj rezultate më të larta të testeve. Qaj sherebilës shkakton kontraktimet të traktit urinar dhe këshillohet të mos përdore të grash të txana. Sasia me e madhe sherebilës mund të ketë edhe problemet të krizave, prandaj nuk duhet të te proni me tërë nëse vuani edhe nga problemet e zemrës. Sherebela, një shkure e vogël e viseve të ngrohta bregdetare, mund tjetë mjaftë të jetë mjaft dobishme dhe efikase në dobi të organizmit tuaj. Sherebela përdore në problemet të sistemi të tretjes, mungesës o reksit, gazdrave, dhimbjeve të stomakut, gastritit djares, fryrjeve të barkut, urthit të stomakut. Kjo erës dhe përdore gjithashtu në ullje në mbi prodhimi të djersës dhe përshtymës, kundër depresionit, humbjes e kujtesës dhe së mundjeve të alzajmerit. Gratë e përdorin sherebelën për lehtësimin e dhimbjeve të ciklit të tyre mestrual me të afsheve të nëzajkhta gjatë menopauzës. Sherebelë aplikohet direkt në lukur për ulçërën e shkaktuar ngaftohja, inflamacion i mishrave të dëmë dhe ulçrave të gojës, fytit, ose gjuhës ose për blokimin e rrugve të frimëmarjes. Disa njërës e thithin erën e rrën e sherebelës për trajtimet të astmes. Sherebelë përdoret edhe për prodhimin e shumë produkteve kozmetike, dhe sa punrave të ndryshëm. Ajo mund të përmirësoj edhe lehtësimin e problemeve të Alzheimerit, marje ekstrakteve të dy lojeve të ndryshme të sherebelës për 4 muaj ndihmo në përmirësimin e kujtesës dhe përdorimin e informacionit më të mirë gjatë mësimit të kënjërzi që janë në fazën e partës të mundjeve të Alzheimerit, citon e lëthlajnë, do të kene një performansë më të mirë mendore. Një dozë e vetë me sherebelës ndihmonë në përmirësimin e kujtesës, përmirësimin e vigilencës të të rriturit e shëndetshën. Ndërsa kur përdore si aromaterapi mund të përmirësoj edhe vigilencën por jo për jo përçëndrimin ose kujtesën. Gjithashtu mund të leftësoj edhe problemet që mund të shfaqe në buzët tuaja si herpesi nëse aplikuar si krem dhe ka një mbrujti më të mirë kundrë kësaj problematike. Përdorimi sherebelës se zakonshme tre herë në ditë për dy muaj ndihmon në ulje në niveleve të kolesterolit të keq dhe ndyrnave në gjak të quajtura trigliceride duke rritur nivelin e kolesterolit të mirë HDL të njerëzit me kolesterol të lartë. Simptomat e menopauzës do të jenë më të lehta. Studimet të më parshme sugjerojnë nëse përdorimi ekstrakteve të sherebelës për të tjavë ndihmon në lehtësimin e simptomave të menopauzës, sidomos në afshet e nëzhehtat dhe në djerësitjen gjatë natës. Gjithashtu njërëzit që përdorin regulli sherebelën do të lehtësojnë edhe dhimbje të fytit. Përdorimi spray të veçan që përmban 15% e ekstraktet të sherebelës duke të lehtëson dhimbje të fytit. Një tjetër studim sugjeroj përdorimi në një produkti me sherebelë për 5 dit në lehtësimin e simptomave të dhimbjeve të fytit po aqë dhe përdorimi i lacheve. Studimet të më pashme sugjeroj nëse përdorimi shërebelës të bashku me ilacet ose me produktet të tjera është me efikas në lehtësimin e dhimbjeve pas operacionit, krasuar me përdorimin e ilacetve të forta. Gjithashtu shërebelja nuk duhet të zvëndësoj një kimet që mjeku ju ka këshiduar. Duke aplikuar një ekstrakt me 2% të shërebelës në lëkur pas ekspozimin në djevë, mund të parandaloni në mënyrë efikase skuqet e lëkurës. Studimet të më pashme sugjerojnë nëse përdorimi një produkti të veçantë për fytin që përmban sherebel për 5 ditë duket se lehtëson simptomat e mahisjes së bajameve ose edhe në përdorimin e tij të zakonshëm. Gjithashtu sherebela mund të jap shumë përfitime të tjera në shëndet. Është e rëndësishme vetëm të mos e tepronin dhe ta përdorni gjithmonë brenda normës pasi kështu do të merë përfitimet e saj më të mdhaja dhe të dobishme të cilat mund të përmirsoj në aspektin të e shëndecor. Shere Bela është një nga bimet më të mira që mund të rritet lehtë në vendet tona dhe gjithashtu, mjekët populore lafderojnë duke konsideruar si një bimë me veti shëruese dhe kategorizuar si një ndëri lachet më të mira dhe të dobishme në mbrojtet të imunitetit. Shkenca moderne ka dëshmuar se Shere Bella, ka veprim antibakterial dhe antikërpullor, dhe madjen dihmone dhe kundërdhimjeve dhe temperaturave të larta, por mund të reduktoj nivelin e glukozës në gjak, gjë që e bënd të domës për personat me diabet. Në kohët e fundit është dëshmuar se shërebela për kujtesën dhe ndikon kundër problemeve të Alzheimeri. Praktika ka të reguar që në mënyrë të shkëllqyër, pastron gjakun dhe pashtu ndihmon në nëzjerin e sekrecionave nga organizmi në mënyrë pozitive ndikon edhe në qarkullim kundër gjakderdjes dhe inflamacionit. Për shkak të veprimit të vet antiseptik përdoret në shërimin e afteve, erës së pakëndshme, problemeve me fytit, bajamet, karjesit, qelbëzimeve të mishrave të dhëmbëve. Nëse keni probleme të tilla, pini çaj me sherebel. Sherebel ndikon kundër dhimbjeve të vjellave diare së të shpeshtë ndërsa më së miri se çdo bim tjetër, ndihmon në punën e zorrëve dhe stomakut në mënyrë të favorshme ndikon në problemet femërore, përmirëson tonusin dhe ka efekt antikërpullore ndihmon në regullimin e menstruacioneve, citon WebMed. Gjithashtu sherebela mund të përdoret edhe në praktikat të ndryshme. Sherebela gjendet edhe me përdorime të vlefshme në mbrojtje të organizmi, nda edhe ekspertët e cilësojnë atë si një gjethë mjaftë të veçan. Gjethët e saj përmbaj në vaj esencial 2% saponin e alkaloide, lëndëregjës e rëshirë qa i përfituar nga sherebela përdoret për doret për pastrimin e gjakut kundër djersitjes gjatë natës, shkenca moderne ka dëshmuar se sherebela ka veprim antibakteriali, antikërpullore, freskon dhe forcon dhe ndihmon kundër dhimjeve dhe temperaturës lartë në reduktimin e niveleve të glukozës në gjak që bënd të dobishma të edhe në problemin kundër diabetit. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë të mos e zëvëndësoj në këshilat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit të uaj shëndecor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake ndërve primet, ose efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pasit atë gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informuhen dhe miqtetur.